Libri i Dauhidit Muhammed ibn Abdul Wahhab Tema 26 Faltaret edhe të ngjashmit me të Muslimi shënon në Sahihun i se disa prej bashkëshorteve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam përcjellin që ai ka thënë Kushdo që shkon të ndonjë faltar, Araf, e pyet për ditë shka dhe i beson për gjigjes të ti, nuk i pranohet namazi 40 ditë. Nga buhureja për cilët se profeti sallallahu alaihi ve sellem ka thënë, kushdo që shkon te një falltar, e pyet atë të për diçka dhe i beson gjithçka që ai thot, ka mohuar atë që u zbrit Muhamedit. Katër shia dhe hakimi me kushtet e saktësisë së Buhariut dhe Muslimit përcjellin nga e buhureja. Kush shkon tek parashikuesit e fatit ose te falltarët. Do besojnë fjalëve të tyre. Ka mohuar atë i që u zbrit Muhammedit. E bujala transmeton nga Ibn mesudi, me senet të mirë, një adith të njashën por me u kuf. Nga imran Ibn bën Husajni për cilat një adith mërfu. Nuk është prej nesh, a i që u beson shenjave o gurzeza ose kërkon nga dikush që ti parashikoj fatin që bën fall, ose që kërkon nga falltari që ti bëj fall, që bën magji, ose që kërkon nga magjistari ti bëj magji. Ku shkon te falltari dhe beson çfarë thot ai, ka mëhuar atë që u zbrit Muhamedit. Taberani në El Eusat me senet të mirë për cilë hadithin e Ibn Abbasit pa pjesën, kush shkon të faltari e deri në fundë. El Begafi, thot se Araf, është a i që pretendon se i di gjërat e fsheta në përmjet disa veprimeve e mjetëve paraprake. Për shumbull, gjenë sendet e vjedura, sendin e plachkave të humbura a i tjerë. Shpigimi tjetër është se Araf, qëtë a i që lajmëron për të ardhmen, thua e gjithashtu se Araf, qëtë a i që të regon për gjërat që ke në mëndje. E buabas i bëntej mi e thot se Araf, është një term për fshirës që nën në kupton faltarët, astrologët e tjerë, do me thënë të gjitha taj që më për njohjen e qështjeve të mistershme për njerëzit. E bënabasi thot për ata njerëz që duke shikuar yjet, shkruajnë semiotikën. Nuk mendoj sa ta që meren me këtë punë, kam pjesë të këllahu në botën tjetër. Dobit e temës, nuk mund të bashkohet besimin të faltari me besimin të kurani. Deklarimi i qartë në hadithe se të besosh faltaret është kufër. Nxjerrja në, në pa e kërkuesit të fallit. Nxjerrja në, në pa e atij që kërkon të provoj fatin. Marr nga fragmenti, kërkon nga dikush që ti parashikohet fati. Nxjerrja në, në pa e kërkuesit të magjis. Gjykimi mbi nxënjen e semiotikës, dallimi ndërmjet termave El Kahin dhe El Araf.